unë jam marrë në boja, jetojnë për Kosovës, për në rrëshë jam prej komunës Klinës. Që sa vite jetojnë për Kosovës? Që 8 vite. Të rëgëm pëse jetojnë për Kosovës? Po e valla mos i djali punoj ke atje, tani u duke me shku mas djalit e shku. Edhe që shpo duke të jetë atë për Kosovës? Pa, mirë mësë i pishë që tonë kanë ka busë të kërënë, e dhone që atë. Po të rëgëm tash që po banë gjatë ditës atë me që po mirë? Po unë tash shumë pensioner, mirë në me thmi djalit, edhe do bashkë të vogla i punoj. Po mirë është me diçka? Po mirë, po shri. Të rëgëm, qësh është ndjenja me dollë në pension? Po njëherë po të doke si keqë, dikur po adaptëshe, po të doke mirë. A po të mungon puna? Po puna mungon gjithë, po mësi po mirë në ka pak me punë, pi harraj. Të rëgëm, të si fmi, që shëmon me në atë ku? Po si fmi, gati në fillë, mas luptës dytë jenë atë lemë. Luptës dytë botënore, kemë posë pukara lakë sa dushë. Po lezet këna posë të madhë. Kena shku në shkollë 7 km largë, me lëqë, me foqë të zezë, po... Ske pritujqë? Ske na pritujqë. Ke pas mundësi me përfundu krejtë shkollimin, apo... Po, me të thonë drejtën, me etapë e kom kry, po e kom kry, jom tekniki masinerisë. Edhe, a u konë e vështirë përveç rrugës që ka qenë me baltë, a u konë e vështirë me shku në shkollë, me shkollu? Po e vështirë e konë, po kush ka doshtu shkollu? Pse kushtet për shkollin kënë, a po, s'kem pos po knoqë këtu me metoda, me tishat mira, veç knoqë jena. Po të rëgëm pëse tash ka hupë kështë knasi, a e lëmë të rritë shpethutit që ka qenë? Valla, po më duke me gjelëzia. Tash po ka ma shumë gjelëzia? Me gjelëzia ma shumë po ka. Pse për gjelëzoj një tjetërin? Ashtë pëse ka pasuni ma shumë apo? Vetëm për qëta. Që të mitë, kërë e nërë dhe kanë po shpijën të rekatë që ka bledi jo lëjëm, se kanë besu. Edhe më kanë dërprej kur s'ka nërë. Për e gjelozis. E që ata po të thëmë që tonë e kemë qatë gjelozi. E keqë, shqiptarë du të me konën unikë. Jo domë. Po, s'po më mjashtin kërë kërkujna. E unë e flasë, unë e prishna me ty që ta shtë po kërpoj, 5 minutë dhe me taku që atje flasë. Ma këse, e shtë rritë, e s'pa këse, e qëtu. Po të rëgëm në atë ku sa antarë familjes këni qenë me qajni mirë atë herë? Në nënë lozën, edhe e në mirë me bëjësi, për në që në ka pak në për republika tjera. Vlasnija të matë mëdajtë, qështu që një kuri bom dhe traktura dhe senë, puna me lidhë. Qa në gjellë shë? Po shumë i sa grunë kalamaj, shku gjëtë. Po një kanë kalablak, po besoj kuri një dollë në nëntët. Shkatrajshëm. Ka e rekne që bobe, ka e nërvëzëshëm. Të regëm baktia, këni mojtë në të bua? Po, këna mojtë ljope, bolica, këna mojtë në dhenë, kapake, nëse me kuar këna punuë, po. Eve si thmi, ke dalë, mirujtë, ke qenë që banë a jara ju? Jo, daj më ku që banë, tek të tjena jo martu që banë, më ku. Tani, kërë martuve pësele? Kërë martuve, thashtë pësat gruja që se du që bonin. Për që ta e ke lonë që bonë? Se ta e lasë. Jo, punë shumë. Qatë punë? Në gjërë të në tari punu, shkollën teknike këmë të kryme, po kur s'ku pas shantë me kry me punu në atë dami. Edhe është dhe artë me të pikë? Po, me të pikë, se kur se këmë shpizu. Ke punu në dërë të në tari, sa vite? Këmë punu para luftë 7 vite, edhe fillë mas luftë të tani djale janë nisi po punërë, unë i një bëjë shaka pak, që të Edhe me kitë punë e kemë bojtë familjen, ke kryu familjen? Po, tërë në të minjat i kena bojtë me kitë punë. Të rëgëm, sa vjeqarë ke qenë kure gjitë e fatin e jetës? Në atë ku me mësit apo... Alla, me mësit. Kush ka qenë mësit? Me mësit. E, me mësit e ko të ezja. Të ezja? Shkum... Të rëgëm a i sëri. Shkum me nonën Ahmeti po shpirti, me martu një djallë të ezës. Ta shumë në lëpësha i qikë tjetër, aty, Kërë po është të temen, me e mjeri shkonë, pjetë më nënë zjallat që ato 2 milion, mu shumë që do. Jo, kësi u pjetë tërka, e njëti mësit. Edhe kështu që... Edhe i tha tezës, apo nënë i tha tezës? Ja, nënë i tha, ja, marrë, këmë në tezës, marrë, këmë, edhe tezë e akrytja të punë. A ta dhanë me të porën a ju? Jo, 3 mujë, po. Qëtë? Qatë ishë që vetë? Po, për vetëm dikone, Do më thonë e ke ditë kanë për fejanë? Sigurisht, sigurisht.
E ke po tani gjatë asaj kohë sa keni qenë të ju? Po, se ku pasi vëllat bo mirë fort, e më shkej, më thej ke shkoj, më ju limu me traktor aty në me gjë kapak, që shtu me bojt bostore, po, shkoj sa kapak. E gjoj shumë në cime, po, po, me po, me po. Pe fillimit, pe ditës sport ka pëlqy? Po. Po, a ke pyt nëra to, a i ke pëlqyte? Valla po. Qa pa? Po, më ka thonë. Po, më ka thonë. Sa najtë të feju? Kërë në të dy vjetë, një vjetët. 7-8 muaj. Dhe sa e pregadit po, në Dorsë? Po, Dorsë. Po, në Dorsë, në atë ku, a kanë qenë Dorsë matë? Që ta kumë të ka dhu histori në Dorsë, për stem e ki më knoq, edhe kur së të një ka më knoq. Hajde? 79-ën, kërë në ko vërshimet në kejtë Kosovën, qatë ditë jë martuë. Gruja e, shumë njerës nuk kanë mujtë mi morë heqë, a gruja e pe kjerit kuole, pe kjerit luksoz, në kjerit kuole, pe luksoz, pe kjerit kuole, në traktor edhe kam rinë shpi. Tri kjerë i kanë ruë edhe se kanë pa orë. Pse i shi katastrofë kënë, 79-a, që kështu vërshime që i kënë pej. Edhe... Erë. E të rëgëm që shkanë qenë dorës, matë kanë qenë të mira në atë ku, sa ditë kanë gjarë. Që për të kalëzëj, vlavi mamë ka doshtë të fartë. Edhe dy porë këngatari ka bo për mu. Edhe defa e të pona sa të doshë. Të modhe, edhe kena po 17 metra me 6 shtalën, këtë ljopë në bërë kena lëmën, për me shti krushin të. Se u da si në zonkë. Asë e lizjeti s'ka post në dvi, në dvi jetë. A dvi ke marë ti? Jo, shushtë do, shushtë do kësha urejtë vë të buaj. Të rëgëm qa u pregadit atë herë në darës, mamë? A, të herë u pregadit, do ka zonat më lehenë, kënë të bakrë që sëshinë. Edhe o kënë i sëshin akcijat i kohërit, o konë nëj i poster, veç ashtu mund, se s'kështë qërë pako i poster, se i kështë 200-300 vjetë, a i kështë me ushqyje, edhe prej i ke mishë. Edhe i zëti shpije saj që i kështë ta mërë kushtet, së kur vlavi jam që ka bëzë atë ku, qërë e se ku në shtolla, me bo me milion musafirët pa mishë, ti më s'ta pritë, edhe pa porë o konë. Pa porë? Pa porë o konë. U më ne ke bëllau mi alonë, Skapranu? Ja, skapranu. Kërkur si ka morë. Të rëgëm në atë kohë ndarës, ma kanë qenë burat një venë, gratë një venë, apo bërë? Ja, veqër në. Se i kanë do atëherë? Po, nështë ako ma mirë. Nështë, në përsa mëne. Asë se burat, o kone, po të thëmë për të na. Qa që kone modhe shtolla, që kur, a i venë që kërë nejtë, qa që kone modhe që një ka full, tonë kanë gu. E lajnë qoshe kanë i. E kështu ku qënë edhe gratë, ka të fjallë, lë, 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 kështu që. Së në bëni ma vetë? Së në bëni ma vetë, asë gratë, ja, asë gratë, ja. Të rëgëm ato dytë të parat martesës, që shkanë qenë? Po, më së shko që e farë luësi, të ka mirë. Po, nuk më shumë... Sa së gjatë, ja, ja? Po, së gjatë është një dy javë gati. 10 ditë karashit në stëpë. E kështu që mirë, nuk o kështë. Nona dalë ke pritë ke, ma kësha dash me posë atë në qizim se më dhe këtë botën. Po së tash atë e së konë. Të rëgëm, qa u dash me blje bashortës kër e ke marrë si mëse? Po atëherë i kanë lypë. A kanë lypë shumë? Po, pa i qyshe kanë posë ata... Me katë atë që kanë? Po, me katë, po. Valla, të nënë s'ka lypë shumë. Pas ke pështu? Po, ke pështu, ke pështu. Dukat ka posë mirë, dukat ka posë, po, një 3.000 euro, po. E nona që ka lej ke me bashkohën? Nona ka kalu se kone meshme me tana mirë. Po nën në reja? Po nën në reja, me tana mirë. E ku notat? Vëllë atë e në do s'kar po fjollë. Asë një nga, ja. E modhja dike që ka korenin, e vogla dike që ka korenin, e kuj ma biti. Meren. Të rëgëm saf miki? Unë e ku 4. Djem, vojtë? Një, djallë, 3 qika. I kemë fillem vajzat apo djallin? Djallin, tani rrenë vajzat e u kërim a beti. Të rëgëm ju si babë, jeni ma jafër me djallin apo me tri vajzat? Po, për me djallin, mirjena, për me vajza, java shpirtin, zemrën, si po dhe të sabirë për zëllohi. I danë shumë? I du shumë. Për hatër qikës të vogël që është në Amerikë e marë që të, se sen së kamë. Me pa kjartë? Më shoqen, më shoqen, ohu, më shoqen. Qështë në fërë? Mirë është. Sa po mani mu për kujdes për një një tjetërën? Po, normal, po,
unë s'kam nevojë për to, mini mua sojna, aja që të punë të na hershit, po jo, në reja në kryinë, vallaj, punë. Po kur sojni kanë tri, a ke pas mundësi minimu nusës, bashortës, për mi rritë thëmin, ose për punë të shpijës? Ta shështë me full drejt, unë edhe kur notave kuni mua. Qa që im kun pak maj veçant. Kuntor? Maj veçant im kun. Edhe për nusës po flitet? Që për nusës më është. Të regom që shë thirë grunë, namën apo që? Valla, atëhere e thirëshin, hej, po unë e gjithë e këmë thirë flonë, se këmë maj bugë qënë, po. E atë në godë që mëse për thirë flonë? O, vaznia, qyre, po unë e s'këmë një. Në, jo që s'këmë një, po këmë doshtë. Të regom, a është dash një e njëjtë pja atyrë që dërimë të tani ndaj bashkëshortës? Po më nëllë me kujtu e kohë pak dalën, se kur po plakë njëri e lëshojë nervat. Po unë qaqë më nëllë me konë sinqert, nuk e ngusë. Nuk e ngusë, ja, e ty apo të ngusë nuk e? Jo nuk ngusë, po kjo ka posë, në luft ka posë trauma, dhe i ka 11 ju kanë vrojë parasojnë, i kanë përshkatu shkitë, edhe kjo është pak... Po, s'ka faj. S'ka faj. Po, vërtit, pas ka përjetu gjithë shka. Ka përjetu gjithë shka, unë e ju. Një pa mesa, ki? Një pa mesa, djallit i këmë 7. Djallit? Djallit, po. 4 djemë e 3 qika së kur rezja. Mashallah. Mashallah, bërë. Ka pas ka luti. A, po. Edhe, është ndjenje mirë, mu po gjësh? Po, aj që se ka përvu, nuk di që me kalzu. E aj që ka përvu e knasësia e kësaj jetë, e është një pje mesa. Të duhe në gjyshen? Fort, fort. Të rëgëm të meshtë të familje e nusës, ke shku me najtë? Po. E bashkëshortë? Po. A në atë kohë, këmë dëgju, kur që shkëm për ertë parë dhe andre, kanë që ndëllojna. Ti kanë bëti ajo? Valla, jo se kisha atë bëzanokën e babit atë, pak e mbroj ke mu, se po dëshin me nasitë sa morin. A i shë idhnua, jo? Pa, ja, se di që si hajgore, që ka. Të rëgëm për fëndë jeta me Amir Tashat herë? Knasia është atëhere jeta me Amir sot. Sot s'ka knasia? Sot s'ka. E kështë këthy, cilën ku e kështë këthy të atë hershet? E kështë këthy e 17-ën. Pse kështë këthy? Pse se këna fitu e universitetin e të knina, ne e në shiru pak për fërtu. Me shku në shkollë qikat, me shku në shkollë ku kanë doshtë smija, e në shku ka këna doshtë në Slovenije, në Kroaci, e në shkollu lirik në posë. Për menet që vajzat kanë mujtë me shku në shkollë dhe qatë ko, ta shë ashtë ma mirë që vajzat edhe për shkollohen edhe për punësohen? O, po flasë si me një thmitemin me ty, veç mësë më komu të cullaku që ka shfarë që për cullakuhen, ma mirë është ashtë, veç të e Naj përësi për të gjëpë? Përësi, i kësha thonë, tonëve, du në shëjshojnë, martonu, nërë 30 jetë, si që i ka si djemët, se kuha kalën, edhe gjenerosat shkon e të jetë në honë. Cëla është kuha me mirë për mu martu? Prej 20-ve, te 25, 30, mas shumë 30. Qatërë kuha me mirë? Qatërë kuha me mirë. Për fënd, kënë kështë pas dërshirë me përshëndet? Kretë shqiptarë të kështë përshëndet. Mi avdo zote shnetën, e ratë lakun, edhe të marën, edhe Albin Kurti të kështë thonë, ngoj dërkomtarët, që të mësë banalë, ngoj dërkomtarët edhe ngoj opozitën, se nuk e kanë keqë, kur që në tonë një në nonë, nuk e kanë keqë. Edhe ju përshëndes juve që keni gjithë ku, me në taku neve në këtë vend, bukur, këtë mërkullit zotit që në ka dhënë këtu, kush se kohë, e që së këmë asistë.